Ish deputet, ish kryeministër, ish kryeparlamentar dhe së fundmi edhe ish president. Ilir Meta, personi që ka mbajtur thuajse çdo funksion të lartë në Shqipëri, është arrestuar ditën e djeshme me kërkesë të prokurorisë së posaçme. Për të biseduar mbi arrestimin dhe provat që çuan në këtë situatë, kam në një lidhje të drejtë për drejtë kolegun e kronikës Edison Vatnikaj, pikërisht nga ambientet e SPAK. Edison, të përshëndes. Pikë së pari, dua të të pyes, a ka pasur ndonjë reagim nga Ilir Meta, dhe po ashtu ne kemi parë edhe një video që është publikuar në rrjetet sociale nga persona të cilët kanë parë djalin e tij teksa shkonte me një qese me ushqime për babain e tij. Përshëndes edhe unë, reagimi vetëm i presidentit të partisë Lirisë, pikërisht mbi arrestimin e tij, ka qenë nëpërmjet një statusi të bërë në rrjetin e tij sociale Facebook, ku ka treguar se ky rëmbim që është bërë atij sigurisht që do ta bëjë më të fortë partinë e Lirisë. Nga ana tjetër, në bllokun e sigurisë, ku po vijon të mbatet edhe përgjatë gjithë ditës së sotme deri në daljen e tij në gjykatën e posaçme, ka pasur vizitën pikërisht përveç avokatit të mbrojtës Genci Gjokutaj, por edhe të djalit të tij, të cilët është parë duke vizituar ambientet e paraburgimit apo vendqëndrimit në zonën në rrugën e Mine Pezës, dhe më pas ku i ka dërguar edhe disa shishe ujë për t'i futur brenda në blokun e sigurisë. Sigurisht, paktën deri në daljet e tij të gjykatës, takimet janë të kufizuara. Kjo është një protokoll që kryhet nga ana e blokut sigurisë, përveç avokatëve dhe njerëzve të familjes, të cilët do të marrin edhe leje sa i takon edhe procedurave që duhet të ndiqen në lidhje me vizitimin e një personi të ndaluar, por sigurisht në të tilla kushte kanë parë të arsyeshme që edhe djali i tij të ketë edhe vizitën në blokun sigurisë duke i ndihmuar me disa shishe ujë. Ndërkohë që le ta nisim edhe një herë me atë se për çfarë akuzohet ish presidenti, ish kryeparlamentari, ish deputet dhe po ashtu edhe ish kryeministri Ilir Meta nga ana e SPAK. Pra cilat janë dhe provat e SPAK që disponon në lidhje me këtë? Në fakt ka qenë një hetim i gjatë, Ilisa i takon përfshirës së mundshme të zotit Meta në tre vepra penale, por jo vetëm kaq, por edhe të zonjës Monika Kryemadhi, atë të korrupsionit pasiv, pastrimit të parave dhe mos deklarimit që është bërë shkak për finalizimin e një operacioni me 4 masa sigurie. Në fakt janë të ndërlidhura çështjet sa i takon edhe zotit Meta, për shkak se janë bashkuar dy çështje, ajo e Qes Dias dhe ajo e lobimit, janë bërë një dosje të vetme, ndërkohë që është verifikuar të gjitha kushtet dhe provat që më gjinden në këtë dosje, duke nisur dhe hetimin pasuror. Sa i takon dhe për të ndalur të provat janë të shumta, për shkak se në vendimin që është marrë dhe firmosur nga gjyqtari Erjon Çela, janë të paktën 167 faqe shkurtim vendimi, por provat e SPAK të administruar janë mjaft të qarta, sa i takon përfshirës e zotit Meta, Monika Kryemadhit, Piro Gjigjës dhe Ema Çokut në këto vepra penale. Së pari është provuar, thot prokuria e posaçme, që ish ministri i ekonomisë, tregtisë dhe energjetikës Ilir Meta ka përdorë autoritetin influencës së tij për të ndërhyrë në procesin e lidhjes së kontratës nëpërmjet Dia dhe kompanisë që shpërndarë, dhe kjo kontratë kishte për objekt asistimin, edifikimin dhe arketimin e borxheve të prapambetura. Pra, përfshirja parë e zotit Meta nga hetime deri tanishme, thot prokuria e posaçme, Ilir Meta ka kërkuar shuma, ka pranuar shumë të konceduruar me parash nga shteta si Kastriot Ismaila gjatë të periudhës kërë e mbante funksioni ministrit, dhe tyre cila përfshinte mbikëqyrjen e procesit të privatizimit të Qes. Në pikën e dytë, ku prokuria ka gjetur shkelje për zotin Meta, është pikërisht për në sajt të funksionit si kryetar i kuvendit dhe bashkëror të ati si Monika Kryemadhi si deputete e kuvendit në vitin 2014, kanë përdorë influencën e tyre duke ndikuar të drejtuesit të institucioneve të ndryshme shtetërore, thot prokuria posaçme, si edhe tek drejtuesit të kompanive telefonike me qëllim futjen në tregun e fibra optike si një linjë e marrëveshjes së interkoneksionit midis kompanisë UUC
INC dhe një kompanie private telefonike që sigurisht është zbatuar dhe program e posaçme e ka evidentuar si shkelje duke marë përfitime monetari në baze dhe të përqindjes pikërisht Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi. Sa i takon përfshires edhe në këtë pik të dytë është edhe Piero Gjigjo që ka qënë autoritet dhe kryetar i AKEP-it dhe ka lejuar sot prokuria posaçme dhe pikërisht Piero Gjigjo ka qenë i zgjedhur nga Lëvizja Socialiste për integrim nga Kuvendi i Shqipërisë dhe ka lejuar pikërisht përdorimin apo mund themi ndryshe kompaninë të ushtrojë këtë aktivitet privat pa u pajisur me licencat dhe në shkelje të ligjit. Pika 3 ku SPAK është ndalur, sa i takon edhe përfshirës e Zotit Meta dhe Monika Kryemadhi në veprat penale, ka të bëj me marrëdhënien korruptive me një biznesmen për të cilën si shpërblim ka marrë pikërisht një vilë të përkohshme dhe në bazë edhe të ndryshimit të ligjit me kërkesë të biznesmenit është përfitimi që është bërë nga ana e Zotit Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi. Për gjatë vitit 2016-2017, thot prokuria e posaçme, Ilir Meta në cilësinë e kryetarit të Lëvizjes Socialiste për Integrim ka lidhur dhe ekzekutuar kontratë për shërbim konsulencë lobimi me kompaninë një kompani në fjalë dhe sigurisht që kishte të bënte pikërisht me lobimin e tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundrejt një shume të konsiderueshme dollarësh kur nuk është të transferuar nga llogaria bankare e këtij subjekti politik, po ashtu rezulton se kjo shumë monetare sot prokuria posaçme nuk është transferuar në llogarinë e bankare të forcës politike dhe nuk është pasqyruar në bilancet bankare të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Lidhur edhe me pikën 5 në vitin 2009-2010, Ilir Meta, Monika Kryemadhi dhe Fatime Kryemadhi është bërë një apartament duplex me vendodhje në zonën e ish bloku, i cili deklaruar si financuar nga një kredi bankare në kushtet kur bërë hetimi mundshëm i kësaj çështje, ka rezultuar se shuma prej 310 mijë euro kanë shërbyer për blerjen e katit të parë duplex dhe janë ndërtuar kesh në sistemin bankar nga Fatime Kryemadhi dhe shuma prej 335 mijë euro e marrë nga kredi nga Fatime Kryemadhi është lyer gjithashtu më para të depozituar në bank të nivelit të dytë në Republikën e Shqipërisë në mars-nëntor 2010. Hetimi tjetër dhe pika 6 kur është ndalur prokuria e posaçme për gjatë kësaj çështje ka të bëjë me shpenzimet mjekësore që kanë kryer për gjatë periudhës 2013-2019 me vlerën e 106.125 euro dhe këto shpenzime thot SPAK i kanë darë pikërisht me pika dhe nëpërmjet letër porosive të mbërritura nga autoritetet e huaja është rezultuar se shumë prej 86.891 euro janë paguar në kesh dhe hetimet kanë zbuluar se në deklaratën intereseve pasurive vjetore në vitin 2019 që është dorëzuar, këto subjekte nuk kanë deklaruar shpenzimet e tyre shëndetësore duke quar pikërisht në veprën penale atë të mos deklarimit. Ndërkohë, ajo që po thoja edhe pak më lart është edhe një temë e cila ka hasur debate të forta ditën e djeshme për mënyrën e arrestimit dhe formën e ndalimit të Metës, siç edhe dallohet nga pamjet që i kishim pak minuta më përpara në ekran. Duket sikur është marrë me forcë dhe është zbritur me forcë nga automjeti i tij. Nga ana tjetër, ne në mbrëmje pam edhe një tjetër arrestim nga krahu tjetër, pra nga flas për ish deputetin Jurgis Çyrbja, ku duket se nuk është bërë, le të themi, një ndalim i tillë ashtu sikurse edhe Meta. Ndaj Metës. Lidhur me mënyrën si është ekzekutuar masa sigurisë për shtetasin Ilir Meta, sigurisht që ka pasur pikpyetje në lidhje me procedurat standarde të rregulluara së punonjësve të policisë së shtetit për mënyrën e ekzekutimit. Por në fakt, ajo se çfarë ka ndodhur pikërisht në zonën e kthesës së Kamzës, së njohur në Tiranë dhe mënyrën se si e kanë ekzekutuar është pikërisht procedura standarde e policisë së shtetit për shkak se kur një person has kundërshti ndaj punonjësve të policisë së shtetit, pavarësisht ato janë
kanë komunikuar që ka një vendim ndaj teje dhe duhet shoqërohesh në drejtorinë vendore të policisë së Tiranës dhe kundërshtia që ka bërë Zoti Meta, ofendimet dhe sharjet që është drejtuar drejt forcave operacionale, e duke që e kanë nxitur edhe shoqërimin e tij me forcë, nxjerrjen e tij me forcë nga automjeti dhe futjen e tij në automjet të makinës civile dhe më pas për ta dërguar drejt policisë së Tiranës. Është pikërisht mënyra në fakt kur një person has kundërshti nga pikërisht për rregullin e punonjësve të policisë së shtetit dhe sigurisht në të tilla kushte e vetmja mënyrë ndoshta e shoqërimit të tij ka qenë pikërisht ato skenat të cilat janë transmetuar fill pas ndalimit e Zotit Meta. Ndërkohë, pyetja që kishte ishte cilat janë pretendimet e palëve në lidhje me këtë? Pretendimi i Zotit Meta dhe i Partisë së Lirisë ka qenë pikërisht për një rrëmbim të quajtur ndaj ish presidentit për shkak se mënyrë se si është marrë është pikërisht nëpërmjet forcës, por nga ana tjetër standardet të policisë janë mjaft të qarta në rast se kur personi i cili ndaj tij është caktuar mas siguria arrestit në burg has kundërshti në ekzekutimin e këtij vendimi, e vetmja formë është ajo e dërgimit me forcë. Në forcat operacionale, pavarësisht se kanë qenë të pajisur gjithë me armë shërbimi, asnjëri prej tyre nuk e kanë nxjerrë armën e shërbimit, pavarësisht se mund të ishin rrezikuar nëse e marrin në një formë të tillë, por nuk ka pasur tendenca sa i takon kundërshtimit me mjetet e tjera përveç fizike, pra me duar apo shtyrjes drejt punojësve të policisë.